Janë rikthyer sërish rishit e dëborës në vend nga veriu në jug të vendit duke shkaktuar probleme me qarkullimin e mjeteve, ndërsa disa zona vijojnë të jenë të bllokuara. Ndërkohë në Gjirokastër në qytetin e Sarandës nuk raportohet për probleme. Policia u bën thirrje drejtuesve të mjeteve që të bëjnë shumë kujdes. Rishe dëbore ka patur edhe në qytetin e Sarandës, ku trashësia arrin deri në 20 cm, por nuk raportohet për probleme. Policia rrugore është në gatishmëri dhe po monitoron lëvizjen e automjeteve, duke u ardhur në ndihmë drejtuesve të tyre. Në Gjirokastër gjatë natës ka pasur rishe të dendura të cilat kanë bërë që trashësia e dëborës në mëngjes të shkojnë nga 15 deri në 20 cm. Në të gjitha akset rrugore lëvizja e automjeteve bëhet vetëm me zinxhir. Vendet problematike kryesisht janë qafa e Muzinës dhe uji i ftohtë, ku në të dyja vendet janë angazhuar bor pastruese. Rishit e dëborës të rra gjatë natës kanë bllokuar të gjitha fshatrat që lidhen me qytetin e Skraparit. Të bllokuara rezultojnë aksi qafa e Dëvris, fshati Potom, Gjerbes, Leshnje e disa fshatra të tjera, ndërkohë nga bashkia është ngritur edhe grupi i emergjencës. Mëngjesin e sotëm në gjithë aksin rrugor që të çon në llogara nga Dukati deri në qafën e llogaras ka pasur rishit dëbore, ku si pasojë ngritjeve automjetet e kanë patur të pamundur kalimin. Borpastruesit kanë nisur punën duke hequr borën dhe më pas hedhja e kripës ka bërë që ky aks të jetë i kalueshëm pas zinxhir. Ndërkohë të shumtë kanë qenë qytetarë të cilët kanë shfrytëzuar këtë zonë me dëbor për të kaluar një ditë ndryshe. Vijon të jetë bllokuar lura, ndërsa temperaturat sot janë -16 gradë Celsius. Aksi rrugor Tiranë-Peshkopi kalohet vetëm me zinxhir. Emergjencat civile dhe strukturat lokale janë në gatishmëri dhe vazhdojnë punën për hapjen e rrugëve të bllokuara në nivel qarku. Edhe në qarkun Korçë kanë filluar rishit të dendura të dëborës, temperaturat janë të ulta. Sipas dhënave të fundit, të gjitha akset rrugore janë të kalueshme me zinxhir, përveç aksit Ersek-Leskovik, i cili aktualisht rezulton i bllokuar nga dëbora. Qyteti i Lezhës, por edhe rrethinat janë pa ujë të bishëm, si pasojë ngrirjes së tubacioneve. Furnizimi me ujë bëhet në periferi të qytetit të Lezhës në dy burime nga gjithë qyteti, ndërsa rruga e Kombit kalohet pa probleme. Të gjitha akset nacionale qarkullojnë pjesërisht pa zinxhir, edhe rruga e Kombit është e qarkullueshme pa zinxhir. Lartësia e dëborës në rajonin e tunelit Kalimash arrin deri në 40 cm, ndërsa borpastruesit janë duke vijuar punën.